Ky është vendi ku parashikohet të ndërtohet landfilli i ri për menaxhimin e mbetjeve urbane të gjithë qarkut Kukës. Projekti parashikon ndërtimin e tij në fshatin Përbrek, në zonën ku dikur ndodhej një rrepart ushtarake dhe ku ende gjenden buklerë të mëdhenj. Pikërisht ky vendim ka sjellë kundërshtinë e banorëve të zonës ndaj projektit të Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, i cili financohet nga Bashkimi Evropian. Fatmir Dida, një nga banorët që ka investuar për ndërtimin e një stalle në këto livadhe, ku kullosin bagtit e tij, shpreh se ndërtimi i landfillit do të shkatërrojë krejtësisht jetesën e tyre, pasi e gjithë sipërfaqja është tokë kullot. Jemi në fshatin Përbrek, këtu ku flitet për të bërë landfillin dhe vendi quajtur këtu Hardhaç. Dhe këtu është kjo pjesa që flitet që do bëhet landfill. Dhe për ne kjo është një pjesë shumë e dëmshme. 400 metra më larg këtej, 500 ne kemi fshatin sipër. 4-500 metra këtu poshtë, kemi fshatin poshtë. Këtu ne kemi tokë kullot krejt, dhe kemi tokë që kullosin me bagti, edhe e punojmë, edhe ushqehemi me këta. Jo unë, po krejt fshatarët e mi, ne këtu jetojmë. Nëse arritet më bëri diçka e tillë, ne 500 shtëpi që jemi, 2 katone duhet më shpërngul automatikisht, se kemi shumë afër, dhe na prish shumë punë lidhje me shëndetin dhe me jetesën që nuk jetohet më në këtë vend. Ndërkohë, Bashkia e Kukës shkron se projekti është konceptuar sipas standardeve të Bashkimit Evropian dhe nuk do të ketë pasoja negative për banorët e fshatit. Investimi ka vlerën e 19 milion eurove, gjatë ndonë se institucionet e shohin si një investim strategjik për rajonin, por banorët e Përbregut ky mbetet një projekt që rrezikon të përplasë zhvillimin me jetesën e tyre të përditshme. Ata thonë se nuk do të lejojnë ndërtimin e landfillit, duke i kthyer çështjen në një betejë mes interesit publik dhe mbijetesës së komunitetit lokal.